Pas përfundimit të mbledhjes së sotme të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kryetari Gazmend Bardhi ka deklaruar se aksioni politik i PD-s do të jetë i përqendruar në garantimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Sipas Bardhit, kryeministri Edi Rama ka bërë përpjekje për të shkallëmuar zgjedhjet e lira dhe të ndershme, duke bllokuar ndryshimet dhe reformat zgjedhore të nevojshme. Bardhi ka nënvizuar se për të arritur një zgjidhje të qëndrueshme për problemet zgjedhore, është e domosdoshme të garantohen zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ai theksoi se majoranca ka shkelmuar gjithashtu çdo mundësi të opozitës për një shoqëri demokratike. Sesioni i ardhshëm parlamentar do të udhëhiqet nga një parim i thjeshtë, nuk mund të ketë zgjidhje pas zgjidhje të lira dhe të ndershme. Fokusi kryesor i agjendës tonë parlamentare dhe aksioni ton do të jetë i fokusuar tek betejë për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Motoja jonë e aksionit politik dhe parlamentar është që nuk ka zgjidhje pas zgjedhje të lira dhe të ndershme. Kemi përcaktuar edhe tre çështjet e interesit kombëtar ku do të fokusohet puna jonë që ka të bëjë me propozimin ton për vendosjen e minimumit jetik për të ndihmuar shtresat në nevojë. E dyta, projekt ligji për rritjen e pensioneve, me qëllim rritjen e pensioneve për shtresat në nevojë. Kemi caktuar edhe çështjet që do të ndiqen me projekt ligjet që qëndrojnë të fjetura në kuvend. Majoranca ka shkelmuar çdo mundësi të opozitës në një shoqëri demokratike dhe detyra jonë është të qëndrojmë përballë. Do të ketë disa kërkesa për interpelancë, njëra do të jetë për mbetjet e rrezikshme me kryeministrin. Dogjani ka kërkuar interpelancë për rendin dhe sigurinë me ministrin e brendshëm, por edhe mekanizma të tjerë kontrolli që do të vijë në zbatim nga grupi ynë parlamentar. Kemi përcaktuar edhe tre çështje: minimumi etik, rritja e pensioneve, por edhe të gjitha çështjet që do të ndiqen me projekt ligjet fjetura në kuvend. Opozita ka përgjegjësitë veta që po i ushtron, shumica ka shkelmuar çdo hapësirë të opozitës dhe detyra jonë është të qëndrojmë përballë. Metodat dhe strategjitë tona nuk do i shpallim për televizione që kanë agjendë qeveritare dhe jo të interesit publik. Për Shqipërinë nuk mund të ketë zgjidhje pas zgjedhjeve të lira, deklarojnë ndër të tjera Gazmend Bardhi.